përkëtër rastit të cilët janë të interesuar shqiptarët, si që ishin rasti Sopotit, rasti Mostra, Brodecit e tjerë, fitohet përshtypje se Prokuroria Speciale nuk do t'i trajtoj këta rast. Për arsye se koncepti i këtyre rasteve është që mos të zbulohen. Dhe në këtë drejtim duket se një rol manipulativ pati edhe vetë lideri opozitës atërshme, kryeministri i sotshëm, se nuk ishtë palosi këta. Dhe në një mënyrë, nuk e di a në mkërsnime ose ndë një interes madhor, e la këtë si qështje që të tërhiqet zvarë, e kur fije puna në ato instanca gjithësore, që ka duhet t'i takoje prokurorisë speciale, që ka duhet prokurorisë përgjithshme, që ka gjukatës, që ka aty është më punë e humër, për arsye se lavirinti i të drejtave dhe obligimeve është i çuditshëm. Është i çuditshëm për arsye se çdo kush tërhiqet në teren të veti. Fakti që rasti Mostra u paraqit në përgjimet e dorëzuara. Fakti që Zaevi pyllem duket se premtoj se të të bëje edhe publike, do të bëje gjykimin publik, është se duhet të zbulohet ky fakt. Mirë po, në moment të caktuar, këtu ka inkriminim me siguri të strukturave i jashtëzakonisht rëndësishme të cilët nuk mund të eksponohen. Dhe kjo është prala, për ndryshe do të duhesh të zbardhen. Mirë po, këtu ndryshan ose shpërbëhet koncepti i një shërbimi, aqë të rëndësishëm për shtetin, pjesëmarrësit në këtë shërbim e tjerë, kjo është hipotezë, mirë po vetëm kjo hipotezë e arsyeton faktin se pse duhet mos shpërbëhen ose të sqarohen këta raste kaq enigmatike si që është Mostra, Sopoti ose Brodeci dhe shumë raste tjera. Nëse këta shpalosen, atëherë politikë bërja në Maqedoni fillon të ndryshoje edhe strukturët e rëta të shërbimeve të ndryshme do të dekomponohen, do të dekonspirohen, politika do të normalizohet dhe natyrisht atëherë ka pasojat mdoja për këta strukturët.